Presidenti i Shqipëris Ilir Meta këtë fundjavë ka vizituar manastirin për nder të 110 vjetorit të Kongresit të Manastirit. Kryeshteti Shqiptar pasi që shpërndau në mënyrë simbolike 110 abetare për fëmijën Shqiptar, ndale dhe në fshatin Mexhitli, fshat ky i banuar me shumicë Shqiptare. Banorët kanë shprehur falënderimet e tyre për këtë vizit dhe për kujdesin që shteti Shqiptar tregon për Shqiptarët e Maqedonisë. Kurse presidenti Meta ka siguruar edhe njëherë shqiptarët e Maqedonisë se do të kenë gjithmonë kujdesin e shtetit shqiptar. Në kongresin që u mbajt 110 vitën parë, ka qenë një udhë mjaft e vështirë të bëjmë gjithçka që kjo ndërtesë historike gjithnjë më shumë të pasqyrojë atë të vërtet të madhe, atë kontribut historik për gjithë kombin tonë, pa kongres në manastirit, pa standardizimin e alfabetit tonë të përbashkët, pa bashkimin e gjithë shqiptare rreth këtij alfabeti, do të shkëqen e vështirë shpallja e pavarësisë së Shqipërisë 4 vite më vonë në Vlorë. Edhe në një postim në Facebook, presidenti Shqiptar Meta ka ndarë foto nga vizita në Mexhitli, teksa shkruan, një takim mjaft i përzemërt me Shqiptarët e Mexhitlije në manastir, fshati të më skajor në kufi me Greqinë. Ndam së bashku bindjen se ko më të mira po vinë edhe për ta me perspektiva të reja të antarësimit në NATO të Maqedonisë dhe çeljes së negociatave me Bashkimin Evropian vitin ardhshëm. Presojmë që shumë shpejt të përfundojmë sukses edhe çështja e marrëveshjes së emrit për çështjen e Maqedonisë, për marrëveshja me Greqinë, dhe Maqedonia të jetë anëtare e NATO-s dhe së bashku me Shqipërinë të cilin negociatat vitin ardhshëm për antarësim në Bashkimin Evropian. Roft 110 vjetori i Kongresit të Manastirit. Mirënjohje të gjitha atyre që qëndruan në kohë të vështira si shqiptar dhe ruajtën me krenari gjuhën kombëtare. Alfabeti së cilës u themelua në manastir për t'i bashkuar shqiptarët kudo, shkruan Meta.